lajmi i mirë për Moravën edhe për gjithë fshatrat e tjera është që ne këtë vit me këto projektet që jemi duke bërë në qytet me zonën e Ishfushës së Druve dhe në disa zona informale e kompletojmë pothuaj krejtësisht infrastrukturën e qytetit dhe duke filluar nga viti tjetër dhe në vazhdim 90% e fondeve tona për infrastrukturë rrugore do të kalojnë në pjesën e fshatrave. 90% e buxhetit bashkisë për investime në rrugë, 90% edhe e fondit të qeverisë. Dhe kemi mundësinë që edhe për fshatin e Moravës, edhe për fshatrat e tjerë, pjesë e bashkisë të Korçës të ecim me ritme më të shpejta. Kemi bërë një projekt me kompaninë e ujësjellës kanalizimeve për gjithë fshatrat e fushës të bashkisë të Korçës, ku përfshihet edhe Morava dhe besoj me sigurimin e shumë shpejt të financimit, do të fillojmë edhe me zbatimin e këtij projekti. Për pjesën e Moravës e kemi një zgjidhje bashkë me Drenovën që do të jenë kanalizimet edhe një impiant i trajtimit me të drejtë kërkojnë që të mos shkelin në balt, të shkelin në rrugët të asfaltuara dhe të mos kenë probleme nga këto të infrastrukturës, por shumë e rëndësishme është ekonomia. Dy janë ato mundësit që ne kemi për Moravën. E para është një projekt shumë i madh që ne duam ta fillojmë në zonën ndërmjet Drenovës, Boboshticës edhe Qatromit. Pra shumë afër fshatit tuaj. Duam të investojmë atje për të ndërtuar një qendër shumë të madhe të eventeve, të panajireve, edhe të jetës të natës dhe ngjitur me të edhe një park shumë të madh argëtimi për fëmijë dhe të rinj. Është një projekt i madh i cili unë besoj do të filloj nga puna shumë shpejt dhe do të krijoj shumë mundësi punësimi në momentin që projekti do të ndërtohet, por do të krijoj mundësi punësimi edhe në momentin që ky projekt do të përfundojë së ndërtuari dhe do të vihet në shfrytëzim. Rrugëve unë fola vetë, ato janë prioritet i punës tonë për gjithë fshatrat dhe ju jap fjalën që nga viti tjetër. Në vazhdim do kemi shumë më tepër mundësi 50% qytetin, 50% fshatin, pavarësisht se 2/3 të popullsisë banojnë qytet. Dhe 1/3 të popullsisë të bashkisë banojnë në fshatra, por duke gjykuar që gjendja e infrastrukturës në fshatra ka qenë i bashkisë të lerë edhe të sistemojë objekte që janë rrezik. Por do ta bëjmë. Nuk e çavi kokën. Tani nuk mund ta lëmë me gërmadha. Ti pastroj.